Mirëmbrëma. Jemi sërish nga studio gazetës Demos. Me një personalitet shumë të veçantë sonte. Me një figurë kogja komplekse, por po aq karizmatike. Një figurë politike, po ashtu dhe ushtarake, i cili ka mbi 20 vjetë veprimtaria dhëtare, jo vetëm nga treva që vjenë, por nga gjitha treva shqiptare. Sonte me mua është një ndër themeltarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Tani lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim, Zoti Ali Hameti. Zoti Hameti, mirëmbrëma dhe miserdhet në Demos. Mirëmbrëma Agron, mirë se u gjeta dhe u uroj punë të marrë në punën tuaj, po edhe në misionin tuaj. Faleminderit, ky në fakt është emision, por ka dhe një emision i veti. Faleminderit shumë. Ju vjeni për një fshatit të Kërqovës, fshatit Zajaz, për cilën kam lexuar se gjatë luftës ballkanike të paktën 60 burra i janë pushkatuar. A ka qenë kjo një motivim për angazhimin nacional qysh në kohë më të hershme tuaj dhe gjerënditë të sotme? Tani ka patur shumë zhvillime, ka patur shumë veprimtari deri në papërkullshmëri të asaj zone në periudha të ndryshme, që nga periudha osmane, që nuk janë nënshtru, që kanë rezistu, deri në periudhën e 1913, pas shpalljes së pavarësisë, delegacionet të cilat ishën organizuar për shpallin e pavarësisë Shqipërisë, njërë solimne u nisën për në Durrës, në gjysë të rrugës kthehen delegacionet, sepse u thuhet që nuk do shpallet pavarësia në Durrës, kthehen delegacionet me të kthyrë, ulin flamurin sërb në Zajaz dhe ngritet flamuri shqiptar. Në 13-ën, banda qetnikësh, mirë të organizuara, mirë të mobilizuara, hakmerren për aktin, për veprimin që kanë bërë patriot, adhetar të zonës, dhe në mëngjesin e 28-orit, heret në mëngjes, rrethohet fshati Zajaz, me që rast janë pushkatuar mbi 600 njerëz, dhe këte e kene raportet përshkruzbe të ngjarjeve të asaj kohe. Korespondent ka qenë Trocki, dhe Trocki i paraqet këto krime që janë bërë, dhe të familjes sime dhe të bashk fshatarëve të kushërive ka qënë pusi i hapur në oborën e shtëpisë ku unë jetoj tani, që është ka qënë i hapur, po akoma i pamurosur, më thot, për t'i humbur gjurëmët, 65 mesin e cilve edhe një naon shqiptare, hidhen në pusë, derdhet vajguri si për njerëzve të gjysë të vrarë, gjysë të gjallë, gjysë të shu. Me bomba aktivizohet vajguri, hidhet dheu si për dhe këte puse kom hapur tani në 2015-ën. Të sëvoni? Sëvoni. I keni gjetë eshtra?
Më thot esha të gjitha ishën, të gjitha. Më thot që mund të ekskluzive. Po, që mund të nga mjekësia ligjore që u vërtetuan, u vërtetuan vetëm esherat e një gruaje, edhe të 12 burrave, të tjerat ishën djegur kredë, do thotë ishte bërë aty. Kërbërizu me ko? Ishte bërë, thotë, e tëra katran. Mlioni, sepse kjo e kërkon një tem veçan, trajtuat, po me gjithat nuk mund të anashkaloj pa një sështu. Cili ka qenë aktiviteti juaj parë politik në frujme nacionale, në si ju kujtohet dhe pa tjetër si ju kujtohet? Sigurisht, unë shkollën fillore, sigurisht që kemi mësuar të gjithë në gjuhën Shqipe, në Zajas, sepse është një vend banim prej 12.000 banorësh. Të gjitha lëndët i kemi patur në gjuhën Shqipe, prej ashtot gjuhën Macedone, që ishte Macedonas, po që fliste Shqipë. Edhe ajë përpiqeshte që sa ma shumë të mësoj Shqipë prej nesh, dhe ma shumë ne mësonim atër në Shqipë se sa ajë neve në Macedonisht. Ishte një njëri pa ngarkesa, do thotë. Dhe kur vajtëm në gjimnaz, u regjistruam, pa drejtësisht, ose të gjithë profesorat që ligjeronin në gjuhën Shqipe, të gjithë i këshën larguar nga puna. Por, para prakisht, ka qënë në një sali mullin gjiu, i cili na ushqinti me kapak literatur të fshehur asaj kohë. Në thotë, që botu është jashtë për Isa Buletinin, për Ismail Qemalin, për Bajram Curin, për herojt tanë, për padrecit ndaj shqiptarëve, thotë, nuk ishëm edhe pa u ndikuar edhe prej literaturës. Pastaj, ju e kryt shkollën e mesme nëse zgaboj, dhe në gjitha dokumentet, arhiva që flitet për levizit ilegale në Kosovë dhe jashtë saj, dhe sa dim që ju në vitet të dhjeta keni arë si student në Prishtinë, për thuhet në vitin 1974 të dhjetën e përfshihnin mesin e këtyn e aktivizve dhe adetarve të levizjeve ilegale. Këta kuat se pari ku ardhët në Prishtinë, për strukturave ilegale në Kosovë? Po, tani veprimtaria më që ishte veprimtari mirë e organizuar, fillon në vitet 80-ta. Me ardhjen tonë në Universitetin e Prishtinës. Dhe kontaktet e para kanë qënë kontaktet që studentët e ekonomisë kishën kolegë nga Drenica. Në Drenici organizuar në Lëvizjen Ilegale ishte Azem Sylla dhe në atë periudh se cili prej organizatorëve të përpiqeshte të zëroj rrethin e vetë. Tani, ne si student të grupeve të ndryshme, zëruam gamën e veprimit dhe bim në kontakt me Bajram Kosumin. Dhe kështu që fillonte të shpërndahet literatura, mbajnjëm ledhje bashkarisht, gjithë një mate për gama e veprimit zgjerohështe, se cili për e nesh ndërtonim nga një celul, dhe thot, veprimtaria e shkonte si që është janë e otronit. Është një pik. Ajo që më ka bërë për shtypje për ndërhyj për shka këtë dhutë për ndërhyjë shumë gjera në emision për ndërhyjë është për shtypje. Për shtypje është aktiviteti ju i shumë fishtë me Recep Malin dhe Nuhi Berishën, pasaj naturisht bashkë me ta dhe përflasim për herojnë të është Femi Ladrovësin. Që kujtime keni për ditët e para me këta? Pas rënjës së grupit matë mathë të studentave, 1981, sigurisht që bëheshën përpjekje,
për rimobilizim, për riaktivizim. Në këtë periudh, bijem në kontakt me Femil Ladrovsin, bijem në kontakt me Shaban Shalën, me që rast krijojmë edhe një mekanizëm që quhet komiteti organizativ për t'i kapur të gjitha lidhjet në të gjithë hapsirën shqiptare. Dhe tani komiteti organizativ, në këtë komitet unë isha përfaqësues i politik i komitetit, Femil Ladrovsi ishte sekretar organizativ, sekretar politik Shaban Shala, bëjmë në kontakt me partinë që ishte në iniciativë, jo parti e themeluar, por në fillet, në fillimet e saj, pas daljes nga burgu të Recep Malës, që më vonë mendohesht të quhet parti e luftës, dhe këtu filloi një debat i mbrendshëm tani brenda radhëve tona, ata quajnë parti e luftës, apo ta quajmë një parti, një emërtim ndryshe. Në këtë debat që... Jemi diku në vitin 1983, do të thotë. Kjo ndodh në vitin 1983, do të thotë fillimi i vitit 1984. Fillimi i 83-shës, do thotë. Fillim të 83-shës. Po, sepse në janar të 84-s vritet Recep Mala dhe Nui Berisha. Dhëtë, për diri sa ishëm në këto diskutime, ndodhë i ma e keqja. Dhëtë, Femiu më bante kontakt me Recep Malën, në rrasë e humbishën lidhjet, unë baja kontakt me Nui Berishën. Nëse njëri binte, qofë nga pala jonë, Shaban Shala gjithashtu më bante kontakt me Recep Malën, që të mos shkëputet zinxhiri organizativ. Dhe vrasja e rezistenca që bëri Recepi dhe Nuhiu është akti më i lartë për të dhënë mësim të gjithë patriotëve të revolucionarëve që nuk është më koha e dirgjes në burg. Është koha e rezistencës. Zotë Jameti, me që jemi këto, në jemi të nata 12 janarit, sepse kësha planifikur për më vonë, 1984, në thujtë vërtetën, ne e dim gjithë se si ranë, por kam një tekst i cili është bëtuar në vitin me 1984, 13 janar, kur e lindja shkrua. Kështu citoj, pas ju këndërvunë organët e sigurimi duke bërë barikadë, duke shtenë ta në Nui Berisha dhe Recep Mala bënë vetvrasje me revole. Me interesan, cilë është e vërteta? A kanë pas municion, apo kanë pas vetëm një revole? Me që ata kanë qenë bashkëpunëtor tuaj? Tani, edhe një... Kjo është propaganda, natyrisht. Edhe një e kemi ditë, edhe Recep Mala e ka ditë, edhe Nui Berisha e ka ditë, me ato armatim dhe municione që kemi disponu në, lufta ka qene pa barabart, rezistenca ka qene pa barabart. Nuk mund të fitonem atë rezistencë, karshi qindra njësive speciale për balë që i kemi pas. Por, një ka qenë porosi e fundit për ne. Të rezistojmë aqë sa mundemi, aqë se kemi municion, në pamundësi, një plumë me rujtë për vete. Që mos me u dërzu gjallë, sepse pasojat janë shumë të mdhaja. Unë nuk mendoj që Regja edhe Nuhiu kam vra vetën, por e kam pru punën që në atë luftë pa barabartë, ata janë vrarë në përpjekje, në rezistencë, balë për balë me njësit speciale. E kemi ditë, ata e kanë ditë që luftën s'mun e fitohen me një revolë, luftën me një rezistencë s'mun e fitohen, por ama për të dhënë një mesaj, për të dhënë një porosi.
Si e u gjetët ju qërdet nga Kryqova, nga Macedonia, në një kohë kur Kosovë vlonin levizjet të ndryshme, si Leprekeja, Afer, Omeleke, dhe organizata tjera të cilët ishin pothuajse kokëforta, të cilësuar si majtiste, dhe duket se ju e keni mbajt një balancë. Si mu e mbani këtë balancë në mes këtyre organizatave? Tani, në atë periudhë pak rëndësi ka pas a është OMLK, a është Lëvizja për Republikën Shqiptare në Jugoslavi, apo Bashkimi, që ishte një organ i frontit të Kuq në atë periudhë. Gjithçka që ka vinte ilegale, gjithçka që ka vinte botim kundër pushtimit, një studentët e shpërndanim, një grupet e organizuara që ishëm e shpërndanim, shkonin në për biblioteka, i futim në për librat e bibliotekave të bibliotekat universitare që ishëm, i shpërndanim në për konviktet, të gjitha gazetat ilegale. Nuk ishte problem kështu. Nuk ka patur asnjë. Jemi në një takim në Drëniz, dikun vitin 1983 bashkë me Shaban Shalën dhe Femila Drocën, dhe ju mërni përsi për të kryoni një celul në Drënic. Eshtë takimi parë juaj në Drënic, ku mërni një përgjësi për të qenë një përfasus për Maqedoni, konkretisht për Kërqov, po pastaj me vonë edhe për Maqedoni. E dini për çka kam fjalën? Tani, me Femiun, me Shabanin, i hemi ma heret, që nga një menë që në telët e dyta. Dhe në Drenis janë majtë disa takime në shtëpinë e Femila Drovësit, me qka kemi biseduar për zërimin e radhëve, për organizimin e radhëve, një heret edhe për komunikimin që kishëm drejt për së drejti edhe me bashkëveprimtar të lëvizjes jashtë vendit, për ku furnizoheshëm, unë kisha dajën në lëvizje dhe për fazlibilium. Më thotë, përmes vëllezërve të mi, përmes të afërmëve të mi të rrethit aty, furnizohesh me goxha literaturë. Dhe ajo literaturë që vinte, me automatizëm merreshte nga komiteti organizativ. Tani një fazën e literaturës, deri tani. Dhe shpërndahesh në për student, në për biblioteka, dhe tani, në 1984, në një korrik të 84-s, dhe ju do thoni pse e mba me një korrikun, në shumë e vërtet për këto 20 vite veprimtari, i mba e mend vetëm këto data. Një korrikun, që për herë parë jam aratis, kam shuar dhe lindjen, më thot ka qenë... Por nuk jeni dalë përëndim? Jo maratis në përëndim. Në përëndim të 84, sepse ka dhe në të dërshme... Jo, me një korrik të 84, jo maratis për në përëndim, por me një zotim dhe një betim, që unë do kthehem për sëri. E mbajmen, më thot, nga gjithë këtë 22 vjeqarë, 11 marsin kur kemi filluar demonstratat, 1981, mba e mend 26 marsin, mba e mend 1 prillin, 1981-shës, mba e mend 2 prillin, shka në shkatroj policia para SZTR-i, këtu në Prishtinë. Dhe kur arrestuat ju? Dhe data ti... jam arrestuar në Kërqov në 81-shën. Në 81-shën, do të thonë në Kërqov. Demonstrata në Prishtinë ju arrestoi në Kërqov. Në Kërqov. Po, kemi qenë shumë studentë të arrestuar. Dhe pastaj arrestoi sërish në 1982-shën në tentativën për të përkujtuar një vjetorin e demonstratave të 81-shës. Dhe të dyfishohet burgu. Dhe për të përkujtuar dhe sot ajzo
më vjen nga legjerimi i studentave që të gjithë bërtis njën Jusuf Gërvala, Kadri Zeka, Bardhash Gërvala. Më thot, në 82-shën, në 11 mars. Dhe kemi filluar të defilojmë drejt qendrës Prishtinës, të fakultetit teknik, jo i riu, po i vjetri. Më thot, aty barikada në ka nda për gjysë. Dhe ajo gjysma, kam qenë mbeta unë i pari tani. Dhe kam tetuar ka shkolla Vladimir Nazor, nuk e di se e ka emrin tani, për të pjesa e protestuesve që ishëm për gjysë, që nuk ishëm pak, sigurisht kemi qenë mbi 2000 studentë, dhe unë kam shkuar drejt në portën e shkollës aty, në qaftë policëve. Më zunë. Dhe u arrestu, sërish. Në kanë arrestuar dhe në kanë dërmuar. Bajtet tani, dhe 60 ditë burg. Në qunë po drumin e zjarë fiksave të këtu në Prishtinë, nga po drumi zjarë fiksave të në futë në burgun e Prishtinës. Unë i qashë shumë thjesht, unë kam talë të habukë. Dullja për protestat. Dajaku, dajaki ishte, po ma mirë, thosha që kam dalë të habuk, sësa të haburg, a u këtan. Sëpse misioni duheshtë të vazhdojtë. Shë që nga Prishtina tani nga dërguan në Sbrekovnis, po duha të theksoj diçka këtu. Kur, a e dini sa nga torturonin policia dhe njësi speciale sërbe. Dhe më ka bërë për shtypje që shqiptarët bërtisin mosni, nemojte, dhe ka pas rase që i qitë një ndorën dhe në thoshën, në një durët pas shafe. Policia shqiptare. Policia shqiptare. Dhe unë nuk jam për atyre që themi, jo ka qenë, ka pas gjim policë shqiptarë të jashtë zakonshëm, si në Prishtinë, si në Smrekovnisë, nuk e dija janë gjallë më gardianët dhe policët e Smrekovnisës, po ata ne nga binje në radiot, fshehura zi në burgun e Smrekovnisës, një ndëgjonjëm lajmet e Tiranës në burgun e Smrekovnisës, një lajmëroheshëm në burgun e Smrekovnisës, sonde do ketë kontrola nga Beogradi. Nga gardianët dhe policët shqiptarë. Nga gardianët dhe policët shqiptarë në burgun e Smrekovnisës. Tash veç më zë ngush, Skender më ka me se i kishe shumë ustije që të më dha. Më thot, ishte gogja i pashëm, kur në futën, kur në qunë në Smrekovnis, në qunë në dhomën e paraburgimit, për që tëve dhe më ka me të në kujtes, edhe hyri aji, edhe në regula burgu do eshe gjithë në kam me uqu. Edhe veç bëri, ulluni. Rini. A keni hangër bukë? Na jo. Qa do një me hangër? Sigur jemi në restoran. Na që ditë shumë të një qau, kjo puna i ti. Na kanë futë në mbrëndi, ne me porosi hanim bukë. Kemi qenë 50-60. Bile me mu ka qenë Adem Gashi, kërë redaktor të një i radio televizionit të Kosovës, po e poeti. Mirë, këtu duhet të ndërhyj pak, me interesan gjatë rrëmtimim që kam bërë në shu që përmendet në vitin 1990 të kemi e divjak të Marisheves, me kesh i atyre dhe qëfar vëndasë? Në këtë periudh, shkruan letër Afrim Zhitia dhe Fadil Vata. Dhe në drejtohet... Kujt i shkruan letër? Në drejtohet neve si grup që ishëm. Një, Ali Ahmeti, dë? Emrush Gjemali, Gafur, në realitet... Emrush Gjemali, Gafur Elshani, Gjavit Aliti, Mohamed Kelmendi, Fazli Veliu... Kjo ishte kryesia... Dhe i drejtojnë me një letër, në 88-ën. Ne jemi në halë tani, aktivitetet e ka të shumëta, dhe nuk mundemi të jemi të sukseshëm në gjithë këtë mobilizim që po pritet dhe në zhvillimet që do të ndodhin. Pra ndaj,
domosdo naçoni ekipe. Dhe pasi u analizua, kemi thënë që kjo është domosdoshmëri, ti forcohem organizimin, radhët, dhe u vendos që unë sërish të kthehem edhe Hajdina Bazi u bashkangjit këti misionit dhe kemi ardhë në Kosovë. Më thotë këtu në prisin në Frimzhitia, Fadil Vata dhe Sabri Kiçmari veç ishte në ilegalitet dhe kemi filluar punët dhe veprimtarin për organizimin dhe mobilizimin e demonstratave. Afrimi ishte student, thotë qendrën e kishëm në Obiliç, Sevdije ka pas një nën shqiptare, qendra ku ishte, Sevdije Krasniqi, qendrimin më të përheshëm e kishëm në Divlak, sepse vetë e kaluara na tregonte që në qytet mund të na survejojnë, mund të na përcillin kurse në vend banime, siç ishte Divlaka për shembull, ne e detektonim situatën rreth e rrotull, sepse Gjaniza ishte një si u shqipojn aty ku strehoshëm në zyr zogaj, dhe ai gjatë ditës nga Tërpeza e Bainca, të gjithë dhe në banimet e Kleçka, i shkonte, merte ka diçka, gjëje blen bën pazar për shtëpi dhe pyste, a ka ndoj levizja, s'ka do një... Në zirë zogaj. Në zirë zogaj, po. A ka ndoj një levizja, dhe në mbrëm je bo një analizën. O, shu që të tërë situatën e morëm në dorë, me Afrim Zhitin, me Fadil Vatën, dhe në 89-ën, do të deportuam në Trepç, e tërë lëvizja vion, në thotë, kontrolon të tërësisht situatën, organizimin, mobilizimin, pavarësisht goditjeve që bohën, dhe diku në mars, prill të 89-ës, bëhet konferenca në Divlak, me përfaqësues për gjitha zonave, sigurisht mbi 30 përfaqësues kanë qenë, ku zgjidhen edhe organet e organizatës. Këtu a fillon zgjedhja, do të thonë, dhe ndarje një sektori ushtarak? Jo, këtu bëhet hapi i parë dhe është komunikata e botuar në rruga e Lirisë, që botohet përsëri gazetë brenda që botohet, që kryeredaktori ishte Afrim Zhitia dhe sekretar organizativ u zgjodh në konferencën në mbledhjen e Divlakës, ku është udhëzimi, një trakt, se si duhet të ndryshoj rezistenca jonë. Po protesta, po demonstrata, po, por këtu janë fillet e organizimit për rezistencë aktive. Dhe fillohet me sabotazha në Obiliç, fillohet me larg përqus, ku vendoset eksplozive për ndërprerje akoma, rrymës. Zotë Jametja, akoma nuk e kishte emrin ushtria shkrimtare Kosovës. Jas, nuk e ka pas. Por, aksionet u kry. E para, aksioni parë. Direktivat e para janë dhënë në 89-ën që tani më duhet të ndryshojmë. Cili ishte aksioni parë? E mbanë me andë, unë e kam shënuar një aksion dhe evidentuar në vitin 1992 në stacionin në autobusve në Drënas. Eshtë kjo aksioni parë? Aksioni i parë është rënimi i shtyllave elektrike në përgjigje të ndryshimit. Po flasë si aksion ushtarak. Është në stacionin e Drenasit, tek Hekurulla. Te Hekurulla. Dhe ju ishi pjesë, pse u zgjodhët ju Ali Hameti, Gjavit Haliti dhe Azem Syla? Pse kjo treshë u zgjodhët në sektorin themit veçantë dhe ushtarak? Tani, unë këmë qenë se... Ishte më me përvoj, ishte qështë i guximi... Tani, këtu ka qështë e tjera, përshëllë, Gjaviti
Yaşar Salihu, më vonë vjen Azim Syla. Përderisa ne u përcaktuam që rezistenca duhet të ndryshohet, ka qenë një debat, një analizë jashtëzakonshme, a do të bëjmë praktikat e IRS apo të ETS, dhe kemi bërë studime nga ma ilegale ndërkombëtare, ma të ndryshme, dhe ne nuk na përkonte. Më thotë lufta dhe praktika e IRS as e ETS, sepse ne kemi... Do të thonë, ju nuk gjeni një model të rezistencë së rëmatosur dhe rjetë herë? Jo, ka patur udhëzime, më thotë, si që theksova ma herët, sabotazhat, shtyllat të tensionit të lartë me Malin e Zi, me Serbinë, dhe gjithmonë ishëm në kërkim të një strategjie dhe përgatitje ma efikase për t'ju kundërvon Serbisë, pushtusit. Dhe dhe kemi kryer me Gjavitin, me Jasharin, edhe shkollim nga general më të mirë të Shqipërisë. Do thoni një stërvit. Jemi këtu, a mund të ndalim pak këtu? Ne nuk jemi stërvit, ne kemi mësuar se si të stërvisim të tjerët. Do thoni ju ishën është ndruar në mentor për të tjerët? Dhe kë ka zatë diku gati 4 vite. Po flasim në vitet 91, 92, 93? Nga 90-ta... Cili është grupi pari juaj me që jemi këtu, që është stërvitur, është mësuar, apo i keni mësuar të tjerët? Sepse gjithmonë në flitet, kë ka qenë grupi pari i Adem Jasharit, kë tjetëri... Edhe grupi i Adem Jasharit, dhe të gjitha grupe që kanë stërvit, ne nuk kemi bërë dallime. Ata kanë qenë njerëzit tanë, ata kanë qenë njerëzit e Kosovës, ata kanë qenë shqiptarë. Çdo kush që ka patur gatishmëri, më thotë, ka patur përkrahjen, kurajon nga ana e lëvizjes, për të qenë sa më të suksesshëm në veprimtarinë. Ju keni pas përkrahjen edhe përveç Shqipërisë edhe të Ramizalisë në këtë periudhë? Përkrahja e Shqipërisë asnjëherë nuk ka munguar në mënyrën e vet, por këtu duhet të theksuar që meritor, thot për rritjen e aktivitetit dhe forcimin e radhët, atë është periuda kur Luani merë përsipër dhe përgjësi për... Po flisi për Luan Haradinaj? Luan Haradinaj, a thotë, merë përsipër furnizimin me mjetë. Tani më vonë këti grupi i bashkohet Luanit Ilir Konushevci. Po në këtë grup ka qenë Ardian Krasnici, Qerim Kelmendi, dhe u bërë një grup gogja i fort, gogja aktiv, dhe të gatshëm edhe për veprimtari tjera, ndihmojështë, do thotë, her pasere nga Ramushi, ky grup, sepse Ramushi veç ishte me punë dhe aktivitet dhe me përgjësi për të mbajtë familjen, dhe risa u shkëput dhe mënyrë profesionale, hyrimonën në dhe të shtatën në vend. Më thotë, këta grupe, veç më në Kosovë filloj forcimi i bazave duke i pajisur me mjetet e duhura për rezistencë. Ishëm në kontakt të vazhdushëm me pjesën që veç kishte kaluar më në ilegalitet të Adem Jasharit, që përpiqeshëm të ndihmojmë me mjetet e
duhura. Jemi këtu Zoti Ameti dhe në tekst e monografi të ndryshme se për këtë levizje suaj thuhet që Ali Ameti ishte i lidhur drejt për drejt me Adem Jasharin, dhe më thonë, ke përqu mesazhe, keni komunikuar me te. Natyrisht, për Luan Haradinaj në vetëm sa e verifikuat, kur e keni njoftë për herë të parë, të parin dhe të dytin? Luanin e kam njohur ma, sigurisht, dalët e 2-3, tash në saksi nuk më kujtohet, sepse e kam njohur për mes Ramushit. Ramushin e kam njohur në Zvicër, lidhje organizative kanë qënë me Ramushin, me dajen e Ramushit, që ka bërë punë të mrekullueshme. Me Adem Jasharin kam patur bisedat telefonike, sepse fizikisht nuk kam mund të jam takuar. Kam folur ai në Tiranë, unë kam qenë në Zvicër. Dhe kam komunikuar tani, pasi ka ardhë në prekaz, kam komunikuar në telefon, po më shumë ti kam komunikuar, sepse nuk deshëm drejt përse drejti të detektohet komunikimi me mua Adem Jashari, por kam komunikuar me Ilias Kodrën, po që ishën bashkë me Ademin, Iliazi, Abedin, Regja që janë të atashëm, të prekullushëm për rezistencë, për organizim, për mobilizim. A ishte, ju keni qenë në fakt një prej themelus ose pjesë lepërekes ose me vonë lepërekes që është ndruar në lepërekes dhe me që komunikanti me ju Adem Jashari ka qenë pjesë lepërekes? Kjo është një dilemë që kam lexuar kohët fundit? Mendoj, shve, të gjithë kanë qenë LPK, të gjithë kanë qenë LDK, mos i bëjmë këto dalime, se të gjithë kanë qenë partijë parlamentare. E kam për opinionin publik, e kam qartë për opinionin publik, duhet të asaroj një diçka të tillë, për cilën diskutohet, sa një monografi shkruhet ndryshe, sa një tjetër, dhe kemi personazhin këtu i cili vërtet mund të vërtetoj një gjëtë të tillë. Në 93-ën, përsëri kam hyrë me mision. Ose 89, 85, 89, 93, përsi kam qenë me mision. Dhe më kujtohet, para se iki e kaloj kufirin me Shqipërin, dhe mbaj një tubim unë në Struk, në Ladurisht, si nënkretari partisë parlamentare të Kosovës. Së të përsa, nuk më njihnjën mu, më njihnjën vetëm shokët e mi të organizimit. E mbajta me një 200 vetë, 300 aty një takim për mobilizim, për shumë, edhe qava ku finin dole në Shqipëri. Tani kanë jetuar shërbimi që unë kam qenë, nuk ka qenë në kryetari i partijës parlamentare. Dhe thotë, unë qëndrova 6 muaj në veprimet ilegale në këto hapsire, dhe para se iki, thashe bëjmë një tubim shu mobilizus, tani do merët vesh kjo pun, kush ka qenë, ashtu ndodhe, do thotë. Më thonë, nuk mund të identifikojmë si një grupi apo grupi tjetër, kam për asysh që... Shive, sepse, këto gjëra dhe janë shumë janë politizu, shumë janë përvetsu nga grupe të caktume. Një përbalje, një përpjekje, kush është ma meritori. Ademi ka qenë pjesë e Lëvizjes Popullore të Kosovës. Mirë po Homza ka qenë në partim parlamentare, nëse nuk gëboj. Si mund të shpjegoni i ndëruar, për shembull, rasin kur në vitin 1992, një grup prej 33 vetës urdhëheqet nga Sali Qeka, i cili takonte një krahu tjetër politik, bashkë me Adem Jasharin dhe hynë në rrafshin e Dugajgjinit, të thonë, keni qenë djeni për të këtë grup tjetër traumatosur? Përse po vjenë aty, që thash unë, nuk kanë qenë të ngarkuar të gjithë këta luftarë. Okej, nuk kanë qenë në mërtu shtri qëllimtarë të Kosovës, në regullë, po si grupe traumatosura? E dini sa ka pas grupe traumatosura? Po, edhe i kemi bërë përpjekje që gjdo grupë
Keni pas informacion për grupën e Sari Çekajt? Po, sigurisht. Sepse disi duket si me Agim Ramadanin, me Sali Çekajt, kemi marrë takime të përbashkëta në Gjermani. Do të thoni po flasim për vitet 1992. 92, 93, 94, 95, a kupton? Tash me saksi nuk i di në si ngjenden në ato takime që i kemi patur të përbashkëta, se si me u organizu më mirë. Edhe ata e kanë ditë se ne jemi LPK, ne kemi ditë se janë LPK dhe i kemi thirrë njerëzit gjithë bashku aty. Jo, e kam parasysh faktin, sepse atëherë vetëm ishte themeluar lëvizja, do të thonë, Lidhja Demokratike e Kosovës. Nuk na ka penguar fare, janë fjalimet që janë mbajtur në Kosovë, po janë fjalimet që janë mbajtur në Perëndim. Ne kemi qenë të interesuar, edhe partitë politike në Maqedoni, prosperiteti që ishte në atë kohë, se si të organizohemi më mirë, duke u dhënë hapësirë edhe rrugës të cilën e paraqiste Zoti Rugova, edhe rrugës që e paraqiste Zoti Nevzat Halili. Mirë, jo në vitin 1992, gjatë kohës kur keni qenë Perëndim bashkë me më thonë kolegë tuaj, bashkëpunëtorë tuaj, jeni takuar me Bujar Bukoshin, me vonë, por një jetin vetë shkruhet dhe thuhet që jeni takuar dhe me Ibrahim Rugovën. Dërsa ju ishi këthyre në një informacion ushtarak, që farë kërkonit nga ta dhe si u pritet nga ta? Takimi me Bujar Bukoshin ka qanë i organizuar me vullnet të dy anshëm. Jemi takuar, në takimin e parë me Bujar Bukoshin ka marrë pjesë Ramush Tahiri, si minister i mbrojqes, dhe kemi vazhduar komunikimin organizativ me Ramush Tahirin, si përfaqësues i qeverisë në ekzil, dhe si përfaqësues edhe i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Më vonë shkarkohet Ramush Tahiri, që është i ndjerë, o që ka kontribut në këtë drejtim, ngarkohet Nik Gjeloshi, që kemi vazhduar me Nik Gjeloshin bashkëpunimin, komunikimin, dhe këtu kanë qenë tani përfaqësuesit e oficerave profesionistëve, ishën që përfaqësoheshin nga Agim Mehmeti, që kam dëgjuar që është i ndjerë, po që është i mrekullueshëm dhe kontribues në çështjen shqiptare, bashkë me Agim Mehmetin ka patur edhe oficira të tjerë që kemi komunikuar, se zgaboj diku në 94, unë kam shkuar, ilegalisht kam hyrë në Kroaci, jo në dhe, po në 92-shën ka qenë se akoma kishte luftime në Zagreb, më kujtohet, në 92-shën duhet këtë qenë, ose në 91-shën, tash më së mëzini për fjale, po e di që luftime kishte në Zagreb, dhe kam takuar Ahmet Krasniqin, i kam shkuar në shtëpi, bashkë me disa bashkëdhetarë tanët, që nuk jetuajnë edhe ata, dhe kemi biseduar, Ahmet Krasniqi ishte shumë i ngarkuar në atë periudhë, sepse e këshën dërmuar në... Kushe kështë dërmuar? E këshë qeni arrestuar për palës sërbe. A, po. Ta shmos ishte i ngarkuar politikisht? Jo, i ngarkuar shumë psikikisht ishte. Dhe më vonë, në thotë, Agim Mehmeti që ishte në lidhje të vazhdushme me neje, më thot jemi takuar me Ahmet Krasniqin, dhe dalimet na i nxjerrnim në tavolinë, dalimet që i kishëm, se ne mendonim që ne luftën s'mun e bëjmë me aeroplan, se nuk kemi mundësi t'i sigurojmë, ne luftën s'mun e bëjmë me tanksa, sepse s'kemi si t'i sigurojmë, ne duhet kemi armatim kundër tanksit, armatim kundër aeror. Këto kanë qenë vlerësimet tona
për organizimin e çfarë dakorduat dhe çfarë nuk u dakorduat. Nuk ka pas asnjë kokçarje, asnjë fërkim në mes nesh, a u thon. Kanë vazhduar pjesa e Ahmet Krasniqit me ngritjen e forcave të armatosura të Republikës Kosovës, që nuk ka pas në i përbalje. Me gjithë atë ka qenë një plasje shive, të dukshme. Këtu ishë, këto qëshja ishte shu. Tani, ushtria shërimtare Kosovës po vepronte, po luftonte. Dhe të gjithë ata që mendonin që duhet të jenë drejt për së drejti në front, vinin të në ushtrinë shërimtare të Kosovës. Dhe më vonë u zgjodh pas, që për mu është shumë enigmatike dhe që unë mendoj që Ahmet Krasniqi ka qenë pengesë për okupatorin. Ahmet Krasniqi ekzekutohet që akoma nuk është zbuluar, se si ka ndodhur ky rast, po që unë mendoj që Serbia ka patur organizim të jashtëzakonshëm për zbulime dhe për... Në gjithat, ju keni qenë pjesë ndërmuese të luftës, keni qenë edhe në Tiranë i ndëruar, dhe natyrisht që LPK-ja, të cilën ju e përfasoni, dhe Xhavit Haliti, kanë pas një komunikim pra sa flitë dhe dëgjohet dhe shkruhet me shërbimin informativ kombëtar. Dhe është pa mundun, tjerë cilët... Ata nuk kanë pas një informacion nga mënyra se si është zhvruar Ahmet Krasniqi, për cilën ju akuzoni natyrshëm base edhe forcat e errëta serbe. Por me gjithat, shërbimi informativ kombëtar, pra sa ju e njeni, duhet këtë fakte. Mendoj që në këtë periudhë ka pas avari edhe mrena shërbimit shqiptar, se po të ketë fakte, po të ketë argumente shërbimi shqiptarë dhe do i publikonde. Dhe në mënyrë aqë të sofistikume është bërë ekzekutimi Ahmet Krasniqit, thotë, shihet që është dorë profesioniste, shihet që është dorë e mirëfillt shtetërore, sepse shve dhe sot të kitë ditë, për shemë, të kam jetë e pa zbuluar vrasja e Jusuf Gërvalës, Kadrizekës, Bardosh Gërvalës në Gjermani. Këta ditë që është e marrë UDB-ja, dhe për thonë, gjithmonë i vishet UDB-ja. Po edhe sot UDB-ja ka linjat e veta edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni. Pa, ja, për sot është... ka qenë organizatë që ka vepruar 70 vite në këto hapësira. Më qemi këtu, dhe kemi të bajmë ushtria shërimtare Kosovës dhe ishtu përmendë dhe forcat armatosura Kosovës një cifar. Me gjithat do të mbetej pengë nëse nuk do të pyetësh dhe nuk do të mërë gjatë përgjigje. Kush e mërtoj se pari ushtria shërimtare Kosovës? Kush e shkrej komunikatën e parë në emër të ushtrisë shërimtare Kosovës? Është pas sa vitish, thot, nga 89-ta veprimet e një pasnjëshme që ndodheshën, da një që përhapishën dilema, ekziston UÇK-ja, se ekziston UÇK-ja, alda. Dhe u bërë një takim i kreut të lëvizjes. Është bërë një analizë, ko qa e theksuar, ashtu si që përmënda edhe maherët, ato të bëjmë aplikimin e metodave të IRES, të ETS, ka pas drepat gjithat të fort në këtë drejtim, dhe rezultoj në fund që ushtria, le të quhet, ushtria shërimtare e Kosovës, edhe ma popullore, ma ashtu. Dhe thot, kretë, kjo ka rrjedh natyrshëm në këtë debat, ku kanë qënë Fazli Belliu, Xhavit Haliti, Emru Gjemali, Gafur Ershani, edhe komunikatën e kemi shkruar, dhe thot aty, bile ka qenë një maqin
e vjetër. Kush e shkroi komunikatën? Është. Emrul Xhamali ka qenë çati për herë, ai shkruante. Emrul Xhamali. Po, diktonim ky rresh shkruar, ka qenë një makinë e vjetër ka qenë. Gjysmat e germave dilën të zezat, gjysmat e germave dilën të kuqe. Dhe kjo ndodh me 17 nëntor 1994. Po. Edhe, o thot, marrim atë komunikat, e ngarkojmë një veprimtar tonin, një shok tonin, dhe vjen e shpërëndan në Shkup të gjitha gazetave Abdyl Mejid Karaga. Dhe të gjitha gazetave, nga Slovenia deri në Gjevgjeli, më thot, televizionet, mediumet, organeve politike, partive politike, më thot, legale, ilegale, të gjitha. Po këtë e kemi ditë vetëm numër i kufizuar, se nuk ka shife. A ka qenë periudhë, goqa e vështirë. Ka qenë, pas di veliu, Ali Ahmeti, Gjavit Haliti, Gabur Elshani dhe Adnan Aslani, dizajner i emblemes se u qëkes. Emblemën tani, është më darku, Kafuri ka qenë me Adnanin, Emrushi është piktor, më thot, a në apëlqenë kështu, as në apëlqenë ashtu, në anën profesionale, më thot, aty i kemi bo një lëshim, sepse në gjyra e verdh kapet shumë prej snajperit, nuk u dasht. A, kemi borë kësi detaje, dhe të thonë? Tani e kemi parë, pa, jo ma veç kështë e hyrë në përdorim, se në gjyra e verdh, Detektohet prej snajperit. Tani unë e ndryshova, u që kë e bëra të zëjes. Natyrisht Macedoni. Mirë, jemi tek dodaja shumë diskutojmë dhe kemi mjaft për diskutuar këto sidomos për luftën në Macedoni, për cilën rezultati i asaj lufte kemi pas një ndryshim të madh drejta dhe shqiptarëve në përgjithësi në Macedoni, falë gjurë dhe vërpimtarëve dhe luftetarëve dhe bashkë luftetarëve të juaj. Por një rast që opinionit Kosovar gjithmonë intereson, është rasti i Kumanovës, i djemve të Kumanovës, më thonë, 2015. Ju keni deklaruar shumë gjëra në për medium, ju keni ndërmjetësuar që ata me insistim në tyre që dërzohen, dhe një pjesë janë natyrisht janë burgje dhe kanë marrë disa dënime drakonike dhe përvujnë. Tani, duke qenë që ju në pushtet, në kuptim me koalicion dhe vazhdimisht keni qenë këto dy dekada në pushtet pas sa po bëhen 7 vite, cila është e vërteta rastit Kumanovës? Apo ajo ka ngellë që farë ju keni thënë me djume ma heret e mjegullt? Tash është një e vërtet këtu që rasti i Kumanovës më mundon, po asa i mundon edhe antarët e pjestarëve në atë grupë, sepse këtë qështje është keq përdor për qëllimet politikave ditore, nga parti politike, nga individ. Unë ndërgjegjen e kam pasër. Dhe kjo është me rëndësi që nuk ma terrorizon që diçka e kam pas me hile. Dhe kam qenë shumë i sinqert, shumë transparent. Unë i kam njohur, unë i kam pas bashkëluftar. Dhe nuk është i letë të humbish bashkë luftar. Bashkë luftar dhe ushtar. Edhe ushtar. Nga 2001 e kënde, par herë kemi pas avari, jo grupet, pa kënaqur, jo, edhe kemi menaxhu me të gjithë. Këto njerëz. Sepse është e natyrshme. Pas çdo lufte ka edhe të pa kënaqur, sepse nuk arrin dot shteti t'i përmbush kërkesat e tyre. Keqë përdoren për i njerëzve të ndryshëm, për qëllime politike t'i fusin ushtarët, për të realizu qëllimet e veta. Dhe ja kemi dalë me sukses, me kontaktet, me
menaxhimin që është bërë. Këto njerëz nuk arritëm dot. Më thotë që ti bindim sepse u kanë ikur takimeve. Bile, më dha them një rast takimeve më kë e keni fjalën. Me njerëz përgjegjës për shemb mua në intervista më herët ju keni thënë që keni pas njerëz tuaj që i kanë takuar disa për sigurisht. Dhe nuk janë pajtuar. Kemi jo janë pajtuar. Jo nuk do bëjmë asnjë veprimtari. Po, kjo është do pastaj ju jeni ndier rehat në këtë aspekt apo? Dhe po përsëri ne kemi vazhduar ta vëzhgojmë situatën. Ase mos bëhet në gabim ashtu. Në një rast një shok i jem i pyet, a keni fol me Abazin? Vloj përgjigjen, dhe jo, s'kemi fol. Po pse? Po jo, si shkuem të aj, vlan me ma pat vra, duhet me ja fal. A, dhe se na bind, që një të tërhiqemi. Shku që të aj nuk shkuem. Tani ma voni marveshtu, këto gjëra. Dhe unë nuk kam ditë fare që këto kanë hyrë në Maqedoni. Nuk kam ditë fare ku janë strehuar, kush i ka strehuar, kush i ka drejtuar. Dhe për mua këtu mbetet akoma enigma. Sepse ata që kanë qenë në krye të kësaj pune, ata të dytë janë nuk janë më. Po flet për Begun dhe Mirsadin. Dhe Mirsadin. Këto që janë në vuajtje të dënimit, nuk e di sa din që të thuhet vërteta. Sepse pjesa dërmuese thonë që atyri ju është vënë një kurth. Mirë po, këta që janë në vuajtje të dënimit, këta duhet ta thonë të vërtetën. Sepse nuk mund një të shërbehemi me para gjukime, me teori konspirative, sepse akoma kesh përdore në ta njerës. Për shembull, nga njerës që për qëllime, për të arrit synimet e tyrat në pushtet, shkojnë, ne do u lirojmë nga burgu, ne do u amnestojmë, nuk është ashtë për qesi lirët. Unë kam kërkuar që në fillim, hetim ndërkombëtar, dhe jam dakorduar me partnerët e koalicionit aso kohë Nikola Gruevskin. Pa, koma jeni pjesë e koalicionit, jeni pjesë që vërisë, keni kërkuar, kryeparlamentarit, zëvendës kryeministrin e parë, ministrin e punëve të jashtme. Ky është një proces i ndërlikuar, nuk merret kryetari i parlamentit. Unë kam pas ministrin e mbrojtjes, kam pas ministrin e punëve të mbrojtshme, sot Shqipta Agim nuk ju ka drejtuar Ministrin e Punëve të Mbrojtshme, Ministri i Mbrojtshëm ka qenë. Po kjo nuk është problemi i Ministrisë të Punëve të Mbrojtshme. Kjo është një problem shumë ma serios. Kjo është problem që duhet hetohet deri në detaje. Si ka ndodhë, kush ka ndodhë, kush kanë qenë inspiruesët, motivet. Akoma, unë shof një motiv që del, që thonë, ne kemi hyrë se nuk shqiptarët në Maqedoni nuk kanë të drejta. Dhe kemi hyrë, dhe është kjo arshu e për ju? E para e punës. Është dakorduar ushtrisë shqiptare, kombëtare, për marrëveshjen paqësore të Ohrit. Po deri atëherë flitej që nuk është plotësuar. Marrëveshja paqësore e Ohrit. A thot, është pranuar si tërsi nga ushtria shqiptare kombëtare. Shqiptarët Maqedoni kanë kërkuar flamurin kombëtar. Flamurin kombëtare kanë në përdorim legal dhe dënohet 5.000 euro gjoba është nëse kryetari i komunës nuk e ka flamurin shqiptar para komunës dhe në tryezën e tavolinës punës. Kjo ishte në 2015-ën? Po. Ke kërkuar universitet, një i kje tre. Universiteti Shtetëror i Tetovës, Universiteti Shtetëror Nën Tereza në Shkup dhe Universiteti Evropës Juklindore që financohet më veç tani nga shteti. Unë dhe shumë bashkohanik mi
jemi shkolluar në Universitetin e Prishtinës, që është tempull për mu dhe nga një që i ri duhet të ndizet se na bashkoj Universiteti i Prishtinës. Rezultatët janë të dukshme. Dhe sot gëzohem zemre, dhe zemra molë mbohet kur shof nga gjithë Kosova ka student në Universitetin e Tetovës, nga Shqipëria ka student në Universitetin e Tetovës. Kjo është të dukshme. Shqiptari i djeshëm që nuk ishte dhe ishte qiragji në shpijt vetë, sot është zot në shpijt vetë. Dhe shqiptarët po komunikojnë në aspekt akademik. Dhe thot, ke nga Prishtina, nga Tirana që studiojnë në Maqedoni. Nga 170 oficera, sot janë 2000. Nga 100, nga 200 policë që ishën, deri në 2001 ishën, sot janë 2500 policë shqiptarë. Sot shqiptarët në Maqedoninë drejtojnë digasteret më të rëndësishme të shtetit. Pra ndaj, a mund të shfrytëzoni? Po drejtojnë Ministrinë e Jashtme, po drejtojnë Ministrinë e Financave, po drejtojnë Ministrinë e Ekonomisë, po drejtojnë Ministrinë për Arsim, për Sistem Politik, po kanë drejtuar Ministrinë e Mbrojtjes, kanë drejtuar Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme, kanë drejtuar Ministrinë e Drejtësisë, kanë drejtuar Ministrinë e Transportit dhe Prandaj përshihni si figurë fuqishme. A ka mundësi, a keni shfrytëzuar mundësinë ose ndikimin e juaj dhe fuqinë politike që e keni, të paktën sepse prej subjektit tuaj dhe fuqisë tuaj politike keni edhe kryetar gjykate supreme ku e ka rivërtetuar si akt terrorist dhe i quajnë si terrorist. Prandaj ju kujtohet që ambasada amerikane në Prishtinë atëherë ku ndodhi rasti dhe në Shkup nuk i quante terrorist, po i quante si djem idealist, që kjo akt akuza ka mundësi që ju ta shfrytëzoni ndikimin tuaj dhe kjo akt akuzë të zbutet duke heqë këtë terrorist dhe duke referuar atë që ka thënë ambasada dhe njëjtën kohë që keni këtë fuqi politike që ata një ditë ka shpresë që transferohen në Kosovë. Tani, u këtë qashje e kam hapur edhe me komunitetin ndërkombëtar, kur kam kërku që ky proces të përsëritet, që ky proces të vëzhgohet nga komunitetin ndërkombëtar, dhe kam kërkuar, ka qënë sekretar, zëvend sekretar e shtetit Nuland, në atë periudhë. Dhe i them, a ka mundësi të në ndihmoni në diqka? Që një jetim i pavarur le të bëhet nga institucionet me relevancë ndërkombëtare. Ndërkombëtare, po në këtë rast nga shërbimi amerikan CIA dhe institucionin tjetër, FBA. Edhe kam arsyetuar në atë kohë, FBA u angazhua në ndryqimin e rastit Ilir Metës, nëse u kujtohet një kontest. Dhe mas të ria dhe më dhash përgjigja që edhe në moment pata një përgjigja që unë kërkesën dhe e përcjelluj, kam konsiderat për këte që kërkoni, por nuk vendosim ne organet politike, vendos vetë FBA-ja, a e merë për sipër hetimin e këti problemi. Dhe pas të javësh, me erdhi përgjigja që ajo nuk do ndodhë. Dhe e keqja kush është, që partitë politike po i keq përdorin. Unë jam për të zgjidhë probleme, unë jam për të dalë në... Konkretisht keni një adresë, si përfaqe, një adresë ku të që i keq përdorin i kurtoni? Sigurisht partitë politike opozitare merë një hap një portalet, Facebookot, deklaratet... Në Maqedoni. Në Maqedoni. Nuk është mirë të keqë përdurin tragedit për përfitime politike. E mirë është, njërzore është, këta njërës të ndihmohen. E vërteta të dalë në si përfaqe. Mund përgjigjen e shkurt me që jemi në fund të emisionit më një informacion që ka ardhë po thuj në redaksin kur
Dita niste 7 prilit. Qështja e problemit parlamentit, kur provohet pushtohet parlamenti. Thuhet se Ivanov, po thuj se pat vendosur që ta e shpallë gjenit të zakonshmo dhe kishtë një synim brapa. Që këta djemë, kinë se të ekzekutohen. Pastaj, qohë me ndërhyrën e Aliahmetit, apo të Bonstilit, kjo nuk o be. Do thonë, Amerikan nga Bonstili ka ndërhyrë. Jeni informuar për këta? Tani këtu ka edhe keq, si ta them, keq interpretime, keq deklarime. Thot një gjatë tillë ka deklaruar Zoronzajev që ka materiale nga Bonstili që nuk qëndronte, që nuk ishte, mbi zhvillimet e Kumanovës. Po këtu keni çështje tjetër me 27 prill. Do thotë ka qenë vërtet situatë goxha e rënduar deri edhe në shpërthim të një konflikti të pakontrollueshëm apo të një lufte mes një etnive. Në këtë situatë Agim Nuhiu ka qenë ministri i mbrëmshëm. Agim Nuhiu ka menaxhuar me ministrin e mbrëmshme ku drejtori i sigurimit i policisë nuk i ekzekutonte vendimet e ministrit dhe ministri mori komandën vet. Auton dhe futi një sit mëna në kuvendit të Maqedonisë, shpërndau protestusët dhe futi gjendjen në kontrol. Mirë po, në këtë situatë, thotë keni deklaratë, tani u bëhe madhe, sepse hyri një person i Bijas, dhe thotë i shërbimit të sekret të Serbisë në kuvend, që u detektu nga kamerat. Dhe më bëri përshtypje deklarata tani, sepse u bë problem goxha politik, si ndodhi mbrenda një punëtori Bijas në kuvendin e Maqedonisë, jo në korridorit e kuvendit, po mbrenda në sallës parlamentit. Dhe u përgjigj Vučiči, tha, ai ka hyrë me dije dhe me leje të Aleksovskit, Siniša Aleksovskit, që ishte në të kaluarën dhe në ngjarjet e Kumanovës. Pikrisht Siniša Aleksovski ishte edhe shef i kabinetit për siguri të Ivanovit, një person kontravers për mua, që ai duhet t'i shpjegoj shumë gjëra, sepse nuk ka folur deri më tani, mirë është ai të flasë, Siniša Aleksovski të flasë edhe për rastin e Kumanovës, të flasë edhe për rastin e Smilkovcit, të flasë edhe për 27 prillin ngjarjet e 27 prillit që ndodhen në kuvendin e Republikës Maqedonisë Veriut. Do donim shumë të diskutonim për raportet në mes Maqedonisë Veriore dhe Republikës Kosovës në nivel dy vendesh bilaterale, për mësimet që i keni nxjerr ju në raport me integrimin e Maqedonisë dhe rolin që keni pas në NATO, por minutat janë të tillë. Ju faleminderit shumë dhe i ndihemi nderuar që ishi pjesë e misionit, zoti Ameti. Faleminderit për kohën tuaj, paqë shëndet e suksese. Miqtë të nderuar, mirupafshim në emisionin e radhës nga kjo studio Gazetës Demos. Natën